Vllaznia siguroi një fitore të madhe në transfert për Ballkuksit, duke thyer veri lindorët për herë të dytë këtë sezon. Golin 3 pikësh për Shkodranët e realizoi Esin Hakaj. Duke sjell një triumf të Shkodranëve, të cilët Vllaznia mposh për të dytën herë këtë sezon Kuksin, kësaj herë 0-1 në fushën e këtij të fundit. Mjaftoi një gol, por me shumë vlerë për ekipin Shkodran, që ngjitet në vendin e tretë, vetëm 3 pikë larg Kreut. Ndërsa për Kuksin ishte humbje e tretë Rallazi dhe tashmë bie në vend të parafundit. Vllaznia nisi shumë mirë ndeshjen duke ushtruar presion dhe kërkuar golin me ngulm. Loja më pas zhvillohet në mesfush me Kuksin që arrin të balancojë sfidën. Për të ardhur në minutën e 43, kur Esin Hakaj me një gjuajtje nga jashtëzone mposhtë portierin Tafas. Edhe me fillimin e pjesës së dytë janë miqt ata që luajnë më mirë dhe kërkojnë golin e dytë. Shtylla ia mohon golin Boshnjakut në minutën e 60, me kuqe blut që vijojnë të krijojnë raste edhe në vazhdim. Vllaznia ul ritmin e lojës në fund, ndërsa Kuksi është konfuz dhe mungon gjuajtje drejt portës. Miqt arrin të mbrojnë golin e vetëm dhe marrin 3 pikë me shumë vlerë, ndërsa veri lindorët i rikthehen krizës së fillimit të sezonit.